Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kombëtarja e futbollit e Maqedonisë së Veriut kthehet në shtëpi. Portugalia triumfoi 2-0 në ndeshjen finale të play-offit duke siguruar kualifikimin në Kupën e Botës që do të mbahet në Katar në nëntor dhe dhjetor të këtij viti. Bruno Fernandes zbllokoi shifrat në minutën e 32 pas asesit të Cristiano Ronaldos. Kështu Portugalia arrinte zë trenin e fundit për kualifikim në botërorin e këtij viti dhe padyshim do të jetë një konkurrent i fortë. Ministria e Mbrojtjes e Maqedonisë së Veriut e vlerëson të qëndrueshme me gjendjen e sigurisë në vend. Slavjanka Petroska, pas prezantimit të sistemit të ri intern për menaxhim me furnizimet publike në Ministrinë e Mbrojtjes, tha se lidhur me kërcënimet hibride, Republika e Maqedonisë së Veriut si pjesë e NATO-s, por në përgjithësi si shtet i Ballkanit, në vazhdimsi ndodhet nën presion dhe kërcënime të vazhdueshme. Megjithatë, Slavjanka Petroska tha se një prej përfitimeve kryesore të mëdha të antarësimit në NATO është që Republika e Maqedonisë së Veriut ka kapacitete të garantojë sigurinë e saj, por dhe është pjesë e sistemit kolektiv për sigurinë e aleancës. Rajoni. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të furnizojnë me grur Kosovën. Raportimi është bërë nga Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë përpara Komisionit Kuvendor për Ekonomi. Rosetta Ajdari deklaroi se ka marrë një përgjigje pozitive nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës sa i përket importit të grurit në të ardhmen. Sipas asaj, Kosova nuk ka pasur varësi për import të grurit nga Ukraina, por nga Serbia. Por fatmirësisht, kemi marrë përgjigje pozitive nga Shtetet Perëndimore dhe nga Shtetet e Bashkuara për mundësinë e importit të grurit nga këto vende. Pra Kosova mund të jetë blerës i ardhshëm i grurit amerikan, tha ajo. Dhe ne kemi kontaktuar edhe vendet e tjera duke filluar me Slovenin, me Kroacin, me Hungarin, me Bulgarin, me Turqin, me Francën dhe me SBA. Fatmirësisht kemi përgjigje pozitive për shumicës së këtyre vendeve, ndonë se kanë barierat e datat që kanë vendosur ban of export ose ndalimin e eksporteve. Ministre theksoj se vendit duhet të përgatitjet për rritin e rezervës shtetërore. Ne duhet të përgatitemi edhe pse kemi shtuar rezervën shtetërore edhe për 10 milion shtesë, duhet të përgatitemi edhe më shumë në të ardhmen, duhet të shtojmë edhe rezervat shtesë sepse nuk i dihet fillimit për ju mbarimit. Rosetta Ajdari deklaroi se dhe niveli investimeve të huaja arriti në 500 milion euro, ndërkohë që eksporti është rritur me 62%. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Partia Socialiste e Shqipërisë angazhohet se nuk është dhe nuk do të jetë asnjëherë mbrojtës për personat e akuzuar për korrupsion. Pas kërkesës së Prokurorisë Speciale Antikorrupsion për heqjen e mandatit të deputetit Alqi Blako, kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste njoftoi fillimin e procedurave për t'i hapur rrugë hetimeve të organeve të drejtësisë. Sapo ndaj një përfaqësuesi të Partisë Socialiste, drejtësia kërkon ose vendos një mas sigurie ose sjell në kuvend një kërkesë për hetime apo për çështje të tjera, natyrshëm që vija kuqe është që Partia Socialiste Shqipërisë nuk është mburoj për askën. Për ballën operacioni SPAK në inceneratorin e Fierit tregon funksionimin e reformës në drejtësi. Natyrshëm që procedura e kuvendit do të vijojë pa asnjë vonesë. Ishte Taulant Balla. Nuk ka raste të identifikuara të gripit të shpendëve në Shqipëri. Mbi situatën e gripit të shpendëve në vendin tonë, në 24 orët e fundit, nuk kemi asnjë rast të ri të konfirmuar nga Instituti i Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë, dhe po ashtu asnjë denoncim apo njoftim në numrin e gjelbër. Zëvendës Ministre e Bujqësisë tha se vijon dhe kontrolli në të gjithë territorin, ndërkohë që nuk janë identifikuar më raste të reja. Ermira Gjeci garantoi dhe një qytetare se nuk ka vatra të tjera të raportuara apo të dyshuara nga kontrollet e kryera për monitorim, ndërkohë që autoriteti kombëtar i ushqimit vazhdon rregullisht kontrollet në të gjithë territorin e vendit. Informacioni i nevojshëm për konsumatorët dhe fermerët gjendet në faqet web të Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, Autoritetit Kombëtar të Veterinarisë dhe Mbrojtjes së Bimëve, Autoritetit Kombëtar të Ushqimit. Aktualisht janë 5 vatra aktive me gripin e shpendëve, përkatësisht në Korçë, Divjak, Durrës, Vlorë dhe Dibër. Ministria e Arsimit në Shqipëri angazhohet për uljen e nivelit të dhunës në shkolla, pas një takimi me drejtuesi njësive të shërbimit psikosocial nga të gjitha zyrat vendore arsimore, si dhe konsultimeve me ekspertë të Ministrisë Arsimit, angazhohemi që së shpejti të bëhet një vlerësim psikosocial fillestar dhe periodik për çdo mësues në sistemin arsimor, thuhet në njoftimin e Ministres Arsimit Evis Kushi. Krasaj premtohet një fushatë e re ndërgjegjësimi stop dhunës në shkollë për parandalimin dhe trajtimin e çdo rasti me fokus nxitjen e nxënësve, prindërve, mësuesve dhe
gjithë komunitetit shkollor për të denoncuar dhunën apo abuzimin, të respektojnë me përpikmëri të gjitha aktet ligjore, nënligjore dhe rregullore në shkolla ku parashikohet largimi nga detyra për çdo rast dhune apo abuzimi me punonjësit arsimor. Bota. Mesazhe paqije vijnë nga përfundimi i raundit të ri të bisedimeve mes Ukrainës dhe Rusisë mbajtur në Stamboll. Këshilltari presidencial i Ukrainës, Mikhail Podolyak, në fund të raundit të bisedimeve, tha se negociatat me Rusinë do të vazhdojnë edhe me vendet garantuese. Për këtë ai u referua Izraelit, Turqisë, Kanadas dhe Polonisë. Nëse sistemi garancive për sigurinë e Ukrainës i propozuar Rusisë do të funksiononte, qeveria e Kievit do të pranonte statusin e neutraliteti, shtoi kreu i delegacionit Ukrainas, David Arakhmia. Me neutralitet, specifikoi ai, nuk do të kishte baza të huaja në Ukrainë, ndërsa krye negociatori rus, Medinski, foli për bisedime konstruktive. Nga Rusia i njoftohet se do të ndaloj aktiviteti ushtarak pranë Kievit dhe Chernikivit. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.